Parashikimi i motit në RTSH. Zonja dhe zotëri, mirëmbrëma, mirë se erdhët në përditësimin e kushteve atmosferike. Anticikloni subtropikal po zhvendoset gradualisht për shkak të rrymave ajrore atlantike, të cilat po zbresin drejt Europës qendrore, ku presim rreshëshiu në fillimin e muajit janar. Por vendy në ndrimin e viteve do të jetë me vranësira dhe kthjellime kryesisht në veri. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore 0-11, zona qendrore 6-14 grad, Bregdeti 10-15 grad Celsius. Në Kosovë për ditën e hënë moti do të jetë me vranësira dhe rreshje të pakta shiu. Temperaturat parashikohen me rritje 3-7 grad në mëngjes, 8-11 grad Celsius në orët e mesditës. Fillimi i muajit janar në vendin tonë do të jetë me vranësira, rreshëshiu, por edhe stuhi të përqendruara në zonën perëndimore. Zona lindore do të jetë me vranësira. Era do të jetë jugperëndim 15 metër për sekondë dhe dallëzim të forcës 4, por temperatura do të jenë me rritje. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Duke ju bashkuar urimit të stafit të Radio Televizionit Shqiptar, ju uroj gëzuar. Rajoni nesër. Europa nesër.